Ivanka Trump, vajza ish presidentit të Shteteve të Bashkuara Donald Trump, zgjodhi Shqipërinë për të pushuar këtë verë. Ivanka ka përshkruar me jaht privat të gjithë vijën bregdetare shqiptare. Madje ajo ishte edhe te Muzeu Kombëtar i Përgjimeve, shtëpia me gjethe në Tiranë. Por së fundmi, vajza ish presidentit amerikan publikoi disa foto nga pushimet në Shqipëri në llogarinë e saj në Instagram, duke reklamuar revjerën e vendit ton. Shqipëria e bukur, shkruajti ajo në rrjetin social. Ivanka Trump ka qenë edhe më parë në Shqipëri, më konkretisht një vit më parë, kur së bashku me bashkëshortin e saj Jared Kushner, vizituan gjithë jugun, Kepin e Rodonit, Sazanin, Butrintin e tjerë. Vetëm pak ditë më parë dhe motra e saj Tiffany Trump ishte po ashtu në Shqipëri. Këtë verë më shumë se asnjëherë tjetër, vendi ynë duket se po bëhet zgjedhja e mjaft personazheve të njohur.